fjalë për cicmice politike, po çdo ditë, çdo orë që kalon na kushton jetë njerëzish. Edhe kjo shifra këtu, e dy humbje jetën në orë, dje është falso, është e gënjeshtër. Nuk përfshin njerëz me emër mbi emër që unë i di, që kanë ndërruar jetë për shkak të Covidit, dje, dhe nuk janë raportuar. I di sepse i kam të njohurit e të njohurve të mi, nuk është thjesht një raportim që vjen në mënyrë të thatë, statistikore. Situata është në kolaps. Shqetësimi im kryesor është tani jeta dhe shëndeti njerëzve. Mund bëhet shumë për të ngadalësuar për hapjen e virusit, mund bëhet shumë më shumë për t'i trajtuar, mund bëhet shumë më shumë për të mbrojtur mjekët, mund bëhet shumë më shumë për të ndihmuar ata që spaguajnë dot ilaçet.